Leximi i shkrimi të shenjtë. Ungjilli sipas Matteut, kreu 26. Edhe Isui, kur mbaroi gjithë këto fjalë, u tha nxënësve të tij: e dini se pas dy ditësh është Pashka dhe biri i njeriu dorëzohet për t'u kryqëzuar? Atëherë u mblodhën kryepriftrin dhe shkruesit dhe pleqt e popullit në avllinë e kryepriftit që quaj Kajafa, edhe bën këshill që ta zënë Isuin me mashtrim dhe ta vrasin. Edhe thoshin: jo të kremten, që të mos bëhet trazir në popull. Edhe kur ishte Isui në Betani, në shtëpinë e Simon Lebrozit, erdhi pranë tij një grua që kishte një alabastër me vaj ere shumë të shtrenjtë dhe e derdhi mbi kryet e tij, ndërsa ishte duke ndenjur në mësall. Edhe nxënësit e tij kur pan u zemëruan e than: pse të humbas kjo gjë? Sepse ky vaj ere mund të shitej me shumë vlerë dhe të jepej të varfërve. Edhe Isui, si kuptoi, u tha atyre: pse e mundoni këtë grua? Sepse kjo bëri punë të mirë tek unë. Sepse të varfrit i keni për herë me veten tuaj, po mua nuk më keni për herë. Sepse kjo, kur derdhi këtë vajere mbi trupin tim, e bëri këtë përfutjen time në varë. Me të vërtet po ju them juve, kudo që të predikohet ky ungjill në gjithë botën, do të flitet edhe të shpunë bëri kjo që të mbahet mend. Atëherë, një nga të 12-et, ai që quhej Juda Iskarioti, shkoi te kryepriftrinit e tha: çdo të më jepni që dhe unë t'ju adorzoj juve atë. Edhe ata i dhan 30 monedha argjendi, edhe qatë herë kërkonte kohën e duhur të adorzonte. Edhe të parën ditë të pabrumtave, nxënësit erdhën pranë Isuit e i than: ku do të bëjmë gati për ty të hash Pashkën? Edhe ai tha: shkoni në qytet tek filani dhe i thoni: mësuesi thot, koha ime është afër. Do të bëj Pashkën tek ti bashkë me nxënësit e mi. Edhe nxënësit bën siç i porositi Isui dhe bën gati Pashkën. Edhe kur u ngrys, ishte duke ndenjur në mësallë bashkë me të 12-et. Edhe ndërsa ta ishin duke ngrënë, tha: me të vërtet po ju them juve, se një nga ju do të më tradhtoj. Edhe ata u hidhëruan fort dhe zunt i thonë gjithë se cili nga ata: Zot, mos jam unë. Edhe ai u përgjigj e tha: ai që futi dorën në kupë bashkë me mua, ky do të më dorëzoj. I biri njeriut ikën si të shkruar për të, po mjera i njeri me anët cilit dorëzohet i biri njeriut. Do t'ishte mirë pra të njerit mos kishte lindur. Dhe Juda, a i që e tradhtoj, u përgjigj e tha: mos jam unë rabi? I thot ati: ti po thua. Dhe ndërsa ta ishin duke ngren, Isui mori bukën dhe si e bekoi, e theu dhe u adhan nxënësve e tha: merni, hani, ky është trupi im. Edhe mori potirin dhe si falenderoi, u adha atyre duke thënë: pini të gjithë prej këtij, sepse ky është gjaku im i dhjatës së re, që derdhet për shumë veta për ndjesën e mëkateve. Edhe po ju them juve se nuk kam për të pirë që tani e tutje nga kjo pemë që pjell hardhia, deri në atë ditë kur ta pi të re bashkë me ju në mbretërinë e atit tim. Edhe si psalën, dolën në malin e ullinjve. Atëherë Isui u thot atyre: të gjithë ju do të skandalizoheni për mua këtë natë,
sepse është të shkruar, do të godas bariun dhe dhente tufës do të shpërndahen. Edhe pasi të ngjallem unë, do të shkoj për para jush në Galile. Edhe Pietri u përgjigj e i tha, edhe në u skandalizofshin të gjithë për ty, unë nuk do të skandalizohem kur. Isu i tha, me të vërtet po të them, se këtë natë, para se të këndoj këndezi, triherë do të më mohosh. Pietri i thot, edhe në u dasht të vdes unë bashk me ty, nuk do të të mohoj. Kështu than edhe të gjithë nxënësit. Atëherë Jisu i vjen bashk me ata në një fshat që quaj Gjethsimani dhe u thot nxënësve. Rini aty derisa të shkoj e të falem atje. Edhe mori me vete Pietrin dhe të dy bitë e Zebedeut, e zuri të hidhërohet e t'i vi rënd. Atëherë u thot atyre, shpirti im është i hidhëruar deri në vdekje, qëndroni këtu dhe rini zgjuar bashk me mua. Edhe si shkoj pak zmëtej, rambi fytyrën e ti përmbys, duke u falur e duke them, ati im, në qoftë se mundet, le të hiqet prej meje kjo kup, por jo si dua unë, po si të dua shti. Edhe vjen të nxënësit e i gjen ata duke fjetur dhe i thot Pietrit, kështu nuk mundet të rini zgjuar një orë bashk me mua, rini zgjuar dhe faluni që të mos hynin ngasi, sepse shpirti është i gatshëm, po mishi i pafuqishëm. Pra për së dyti shkoj e u fal duke them, ati im, në qoftë se mund të hiqet prej meje kjo kup, që të mos e pi atë, le të bëhet vullnet yt. Edhe erdi e i gjeti përsëri duke fjetur, sepse sytë e tyre ishin rënduar. Edhe si i la ata, shkoj përsëri e u fal për së treti duke thënë po atë fjalë. Atëherë vjen te nxënësit e tij dhe u thot atyre, flini pra dhe prehuni, jate ku afrua ora dhe biri njeriut jepet në duar fajtorësh. Ngrihuni le të shkojmë, jate ku afrua ai që do të më dorëzoj. Edhe ndërsa ai ishte duke folur, jate kërdi Juda, një nga të 12-të, dhe bashkë me të erdhen shumë njerëz me thika e me dru nga ana e kryepriftrinjve dhe pleqve të popullit. Edhe ai që e dorëzonte atë, u dha shenjë atyre duke thënë, ai që do të puth unë, ai është, zëreni. Edhe për një herë, erdi pran Isuit e tha, gëzohu rabi dhe e puthi. Edhe Isu i tha, mik, përse erdhe? Atëherë u afruan e vunduar në bisuin dhe e zun. Edhe ja një nga ta që ishin bashk me Isuin, zgjati dorën e nëzori thikën e ti dhe i ra shërbëtorit të krye priftit e i preu veshin. Atëherë Isu i thot ati, ktheje thikën tënde në vendin e saj, sepse të gjitha ata që vënë dorë mbi thikë, prej thike do të humbasin. Apo të duket se nuk mund t'i lutem tani atit tim dhe të më nxjerrë përpara më tepër se 12 legjone engjish? Si do të plotësohen pra shkrimet se kështu duhet të bëhet? Natori Isui u tha turmave, si mbë një kusar keni dalë me thika e me dru të mëzini, për ditë rinjat e ju, duke ju mësuar në tempull dhe nuk mëzut, po gjithë kjo u bë që të plotësojnë shkrimet e profetëve. Atëherë gjithë nxënësit e lanë dhe ikën. Edhe ata, si zuni Isuin, e prunë te Kajafa, kryeprifti, atje ku ishin mbledhur shkruesit dhe pleqt. Po Pietri i shkoi prapa për së largu deri në avullin e kryepriftit, dhe si hyri brenda rinte bashk me shërbëtorët që të shihte fundin. Edhe kryepriftrinjtë e pleqt dhe gjithë kuvendi kërkonin dëshmi të re me kundër Isuit që ta vrisnin atë, edhe ndonse erdhën shumë dëshmimtar të rem, nuk gjetën. Po pastaj erdhën dy dëshmimtar të rem e than, ky tha mund të prish tempullin e Perëndis dhe për 3 ditë ta ndërtoj atë. Edhe kryeprifti u ngrit e i tha, fare nuk përgjigjesh?
ç'dëshmojnë këta kundër teje? Po Isui nuk bënte zë. Edhe kryeprifti u përgjigj e i tha, të vë në be për Perëndinë e gjallë, të na thuash në jeti Krishti biri Perëndis. Isui i thot ati, ti po thua, por unë po ju them juve, që tani e tutje do të shihni birin e njeriut, duke ndenjur në antët djath të fuqis, e duke ardhur mbi rrjet e qiellit. Atëherë kryeprifti çori rrobat e tij duke thënë se blasfemoi, ç'nevoj kemi më për dëshmimtar, ja tani tek e dëgjuat blasfemin e tij, si ju duket juve? Dhe ata u përgjigjen e thanë, është fajtor për vdekje. Atëherë e pështyn atë ndërsy dhe i ran me grusht dhe të tjerë i ran me shuplaka duke thënë, profetizona o Krisht, cili ishte ai që të ra? Edhe Pietri i rinte për jashtë në avli dhe i erdhi pranë një shërbëtore duke thënë, edhe ti ishe bashkë me Isu Galileasin. Po ai e mohoi për para të gjithëve duke thënë, nuk di se ç'thua. Edhe kur ai doli në derë të avlis, e pa atë një tjetër edhe u thot atyre që ishin atje. Edhe ky ishte bashkë me Isu Nazaretasin. Edhe përsëri e mohoi me be se nuk e njoh njerin. Edhe pas pakës, erdhën pranë tij ata që ishin duke ndenjur e i than Pietrit, me të vërtet edhe ti e një nga ta, sepse edhe të folurit tënd të tregon ty. Atëherë zuri të mallkoje të bëj be se nuk e njoh njerin. Edhe për një herë këndoi këndezi. Atëherë i ran ndërmend Pietrit fjala i Isuit që i pati thën se para se të këndoj këndezi, tri herë do të më mohosh. Dhe doli jashtë e qau hidhur. Në rubrikën Leximi i Shkrimit të Shenjtë ndoqët, u ngjilli sipas Matteut, kreu 26.